Koronavirusi SARS-CoV-2 mendohet se ka ndikuar në rritjen e vdekshmërisë tek personat me kancer. Ekspertë të IShP-s konfirmojnë këtë fakt bazuar në statistikat paraprake të vdekshmërisë për periudhën janar-shtator 2020. Rreth 3600 vdekje nga kanceri çdo vit. Deri në shtator ka pasur rreth 3000 vdekje, po të vlerësojmë se sa do ndodhi deri në fund vitit, me shumë gjasë do të jenë më shumë se sa pritën, të cilat ne mund t'i shpjegojmë vetëm nga një ndikimi i Covidit edhe te kanceri. Pra mund të ketë persona të moshuar, të prekur nga kanceri, të cilët mund të kenë vdekur para se sa presim ne që ata të vdesin, dhe një farë mënyre, Covidit ka dhënë një efekt dramatik siç po jep në të gjithë botën. Eksperti i IShP-s Dr. Alban Ylli tërheq vëmendjen ndaj numrit të lartë të vdekjeve nga kanceri i pulmonit, që mbetet tumori më vrasës në popullat. 850 vdekje në vit nga kanceri mushkërive. Ka disa prirje për duanpirjen, i cili shkaktari kryesor i këtij kanceri, të cilat tregojnë që te të rriturit prirja për duanpirje është duke rënë. Ndërkohë që ngelet ende një prirje shqetësuese tek femrat dhe ke moshat e reja, ende aty nuk po vrem një ulje. Ndërkohë gjatë vitit pandemik 2020, në spitalin onkologjik në QSUT janë regjistruar 3 jetë të humbura në radhët e pacientëve, pasi këta të fundit janë infektuar nga koronavirusi SARS-CoV-2. Por për drejtorin mjekësor të spitalit Helidon Nina, vdekjet nuk kanë ardhur si pasojë e COVID-19, por nga komplikacionet e sëmundjes së kancerit. Kemi pacientë që gjatë letemi kimioterapisë ose gjatë periudhës që po presin analiza e tjera kanë kaluar COVID-in. Kuptohet për këta pacientë është gjykuar gjithmonë që të kalohet situata e COVID-it dhe pastaj janë trajtuar. Kuptohet gjithmonë kur nuk kemi pasur urgjenca, sepse kur ka pasur urgjenca, domethënë është parë janë marrë gjitha masat që të asistohen dhe në ato situatë që ato kanë patur. A ka statistika se sa persona me kancer kanë ndruar jetë pasi janë infektuar nga COVID-it? Në qoftë se do flisja për këto, shifrat që kemi në spital janë shumë të ulta. Domethënë nuk është se mund të them shifra, domethënë janë 1, 2, 3 që mund të jenë pacientë që më shumë tek ne që kanë bërë ndrim jetë, dihet që smuri onkologjik ka problematika të tjera. Pra kanë pasur Covidin paralelisht, por nuk ka qenë Covidi që ka qenë shkaktari i u flas çfarë kemi këtu, ha. Domethënë kanë qenë smurë që kanë qenë të kompromentuar nga smuria onkologjike në sistemet e tjera. Nga ana tjetër, titullari i spitalit onkologjik pranon se ka patur një lloj stepje të pacientëve me kancer për t'u drejtuar QSUT-s gjatë periudhës së pandemisë, çka ka sjell avancim të sëmundjes së kancerit tek disa pacientë. Mund të themi që pacientët që kanë pasur problematika onkologjike mund me raste dhe të kenë pasur vonesa në paraqitjen e tyre. Vonesa të shkaktuara dhe nga një frikë e vetë pacientit për të paraqitur, sepse ishin ato periudhat e ndalimit, lëvizjes e tjerë, por duhet të theksoj që spitali onkologjik ka bërë përjashtim nga rregulli që kanë qenë, që kanë pasur dhe shërbime të tjera ose spitale të tjera. Ne kemi punuar me kapacitet plot, por me raste kemi pasur dhe raste që pacientë që kanë pas një situatë lokalisht e minet të avancuar, pra që po të kishë nërë pak më përpara, mund të kavi pak më përpara, por trajtimi si do që tjetë është bërë trajtimi efikas.